Militantët e Hamasit thanë se lëshuan 130 raketa drejt Tel Avivit të martën mbrëmë, si hakmarrje nda një sulmi ajror izraelit që shkatroi një ndërtesë 12 katëshe në qytetin e Gazës, në territoret palestineze. Sulmet me raketa gjatë natës shihen si një përshkallëzim i madh i një situate tashmë të paqëndrueshme. Të paktën 28 palestinezë, përfshirë 9 fëmijë, janë vrarë në sulmet ajrore izraelite në Gazë që nga e hëna, dhe 122 janë plagosur. Zyrtarët e spitaleve thonë se të paktën 3 izraelitë janë vrarë dhe 56 janë trajtuar si rezultati goditjeve të Hamasit me raketa. Departamenti Amerikan i Shtetit u bëri thirrje urgjente të dyja palëve që të mos e shkallëzojnë konfliktin. Ne jemi thellësisht të shqetësuar për përshkallëzimin midis Izraelit dhe atyre që lëshojnë raketa nga Gaza. Ne bëjmë thirrje për përmbajtje dhe qetësi. Izraeli ka të drejtë të mbrojë veten dhe të përgjigjet sulmeve me raketa. Populli palestinez gjithashtu ka të drejtën e sigurisë, ashtu si izraelitët. Ne gjithashtu jemi thellësisht të shqetësuar për humbjen e jetëve në Gazë dhe në Izrael, duke përfshirë vdekjet e fëmijëve, si dhe plagosjen e shumë civilëve të pafajshëm, tha zëdhënësi i Departamentit të Shtetit, Ned Price. I pyetur për kritikat se Shtetet e Bashkuara nuk kanë arritur të demonstrojnë rol udhëheqës, ndërsa sulmet përshkallëzohen, zëdhënësi tha: Do të përgjigjesha asaj kritike duke theksuar se Shtetet e Bashkuara po bëjnë atë që munden. Mundësit tona në situata të caktuara janë të kufizuara në disa raste. Ndërkohë që në media shfaqen imazhet e njerëzve që vrapojnë për të shpëtuar sulmeve, ekspertët thonë se roli i udhëheqës dhe diplomacia kanë rëndësi etike. This is a very serious situation. It demonstrates that there's Kjo është një situatë shumë e rëndë. Ajo tregon se në rajon mungon një rol i udhëheqës që po shfrytëzohet nga ekstremistët. Sa herë që dikush përdor dhunë dhe lëshon raketa kur ti teket, siç po e shohim tani me raketa që mund godasin këdo izraelit ose palestinez, kjo tregon se gjërat kanë dalë mjaft jashtë kontrollit. Mendoj se ky është një rast që Shtetet e Bashkuara të përdorin diplomacinë për të ulur tensionet, thon Brian Katulis i Qendrës për Progresin Amerikan. Një tjetër eksperte i tha zërit Amerikës se Shtetet e Bashkuara duhet të angazhohen më fort me aleatin e tyre, Izraelin. Shtetet e Bashkuara janë ndoshta në pozicionin më të mirë për të angazhuar Izraelin në këtë çështje. Sigurisht që ne nuk kemi një angazhim, një kanal të drejtë për drejtë komunikimi me Hamasin, pra edhe aktorët e tjerë atje mund të luajnë rol, thot Lucy Kurzer-Ellenbogen e Institutit Amerikan të Paqes. Të martën mbrëmë, ushtria izraelite publikoi video ku tregoi sistemi i saj mbrojtjes Iron Dome që i përgjigjej raketave të Hamasit mbi Tel Aviv. Por ekspertët thanë se edhe vendet e rajonit, si Egjipti dhe Jordania, duhet të përdorin ndikimin e tyre mbi Hamasin për të çtensionuar gjendjen.